është i njohur si një fshat i vjetër peshkimi. Bëhet fjalë për fshatin Zogaj dhe bashkë me Shirokën janë ndër zonat më të bukura të Shqipërisë veriut. Për rritjen e peshkut kujdesen kryesisht peshkatarët, që peshkimin e kanë burimin kryesor të ardhurave për familjet e tyre. Mes tyre Gjejmë dhe vëdhezrit Adi dhe Qimi Armaha, banor autokton të fshatit Zogaj, të cilët vazhdojnë të ruajnë traditën e të parve. Sa metra larg brejkut i hallni zakonisht rrjetat? 500 meter, 1000 meter, zakonisht shkojmë edhe ka i kilometr, 2-3, varet se si cilviz peshku, dhe më thonë, gjatë kohës. Sa dhe na njekum peshku, dhe më thonë, nuk mund të rrim gjithmonë një vend. Të rjetat janë specifike veç për krapë dhe karas? Vetëm për krapë dhe karas. Kja është rjeta modhe, dhe më thonë, 65, që i thonë, na 70 që e sipër, që gjujmë. Mëngjes, ndorë. 5 orë, 6 orë duhen. Aten... Vuar të tërë se ku më të shkojmë edhe largë. Andaj ka para kaldrunit, para, që i thëmë na mi bova, ka gjysë të leqenit, vuar. Se bojmë ka i ori, ori gjysë rrugë. Qëfar për e shkuta duke pas ma shumë? Ka pas të karosa, lëke, qaj shumë. Krapa, ka? Rallë. Të shtë të ditë ka pëk. Janë se paku 20 peshkatarë në fshatin Zogaj, që çdo ditë i gjenë në hapsiren e liqenit të Shkodrës duke peshkuar.